Prezencën e liderëve të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës në samitin e Islandës, kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi për të rikërkuar rezimin e raportit të Dick Martit, që sipas i u financua nga presidenti rus Vladimir Putin për të njollosur Kosovën, ish presidentin e saj Hashim Thaçin, dhe të tjerë ish drejtu e së uqëkës. Nuk rritë do të pa kujtuar se pa drejtësia kundrejt luftës të qëtërimtare të Kosovës dhe u dhehejsi të saj Hashim Thacit, njësi saktësisht në këshillin e Europës i cili në mënyrë djelëzora u sponsorizua nga përfajsuesit e partisë Vladimir Putinit në asamblene këshillit e Europës. Akuzat tërësisht të pabazuara të trafikimit të organeve njerëzore u ngritën atëherë si piknisja e një fushate kriminale njollosi e të Shqipërisë dhe të Kosovës dhe kur dëgjova propagandën e Kremlinit të flasë për trafikimin e organeve njerëzore nga neonazistët në Donbas, më duk sikur pash presidenti Zelenski 10 vjet më vonë të gjykuar nga një gjykatë veçantë, ngritur mbi të njëjtat akuza absurde. Në gushtin e 2022 Shqipëria i dorëzoj zyrtarish kërkesën këshillit e Evropës për i shikim të rezolutës të 30 vite më parë për mesaj u ngritën akuzat në ishkrerve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës për trafikim të organeve të qënjeve njërzori gjatë luftës në Kosovë. Njëri për tyre është ish presidenti Kosovës Hashim Thaci, që po përbalet me drejtësi në hak për akuzat për krime lufte, vrasje e palishme, shduki e detyruar e personave për ndjekje dhe tortura. Pasi kryeministri Edi Rama nga salla e Asamblesë së Këshillit të Evropës kërkoi rezimin e akuzave ndaj Kosovës dhe pranimin e kërkesës së Shqipërisë për një raport vijues ndaj atit të Dik Martit, çështja në Kije është ende në fazën e kërkesës që nga tetori i vitit të kaluar. Për këtë arsye, edhe një herë Edi Rama i kërkoi Kijes që të mos përsërisë gabimin e 13 viteve më parë, por ta korrigjoi atë. Asamblea e Këshillit e Europës ka detyrimin moral të korrigjojë çdo gabim dhe në këtë rast duhet i hap rrugën tërheqjes mbrapsht të raportit që në mënyrë të rreme etiketoi Shqipërinë si bazë për trafikimin e dyshuar të organeve lehtësuar nga UÇK. Të refuzosh të përballesh me të vërtetën sot do të ishte më keq se sa të bëhej ky gabim i 12 vjet më parë, kur shumë votuan me sy mbyllur atë raport të turpshëm në mirëbesim. Në samitin e liderve të Këshillit të Evropës, vendi ynë firmosi marrëveshjen për regjistrimin e dëmeve të shkaktuara nga sulmi i Rusisë në Ukrainë.